27-shtatori nuk shënon vetëm zbritjen e atit të shenjtë në tokën shqiptare, por edhe ardhjen e një kopje të originalit të mesharit të Gjon Buzukut, një lajm që e ka bërë publik kryeministri i vendit Edi Rama. Gjatë vizitës së tij në çeljen e një ekspozite në Bibliotekën Kombëtare mbi kulturën dhe literaturën katolike shqiptare, Rama u shpreh se kërkesa e tij për një kopje të mesharit është mirëpritur nga Papa Francesku. Kam përfituar nga kontakti me Papën për t'i kërkuar një kopje besnike të digitalizuar me teknologjinë më të lartë të mesharit Gjon Buzukut për Bibliotekën Kombëtare dhe kemi marrë konfirmimin se Papa do të vi bashkë me këtë kopje unikale të mesharit Gjon Buzukut. Nga ana tjetër e pranishme, Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro, si dhe kreu i ri i Bibliotekës Kombëtare Persida Aslani, u shprehën se ekspozita e çelur është një event në shenjtërimi për religjonin katolik në Shqipëri, si dhe një provë identitetit europian të vendit. Shpirti kulturor i një vendi, padyshim nuk ndërtohet në një ditë sa zgjat vizita e Papës dhe as në një muaj sa zgjati drita që i hodhëm sheshit Nën Tereza për meshën e atit shenjtë. Padyshim kontributi i katolicizmit në historinë dhe kulturën shqiptare është jashtëzakonshëm dhe etik për të shkuar në dhjetartën e identitetit tonë. Papa Francesku viziton për herë të parë vendin këtë të diel, teksa Shqipëria është dhe vendi i parë europian që do të presë një vizitë atit të shenjtë.